Pas 5 ditësh nga gjetja e trupit të pajet të besnik Pudjas në Shëngjerq, krahas dyshimeve të vetvrasjes, policia po heton dhe pistën e vrasjes. Burime pranë uniformave blu thanë se kjo pistu përforcua më shumë pas konfirmimit të ardhur nga Instituti i Mjekësisë Ligjore për këndin e qitjes së armës. Mësohet se 36-vjeçari Pudja ka marrë një plumë pas koke dhe si pas ekspertve duket e vështirë që ai të ketë qelluar veten në këtë pozicion. Ndonë se në duart e 36-vjeçarit janë gjetur mbetje baruti, policia pritet të marrë në pyetje dhe disa dëshmitar për të mësuar më shumë për të kaluarën e viktimës. Mësohet se Iriu ka jetuar prej disa vitesh në Angli dhe si pas informacioneve të policisë dyshohet se merej me trafikim të lëndë narkotike në Tiranë. Zona në të cilën u gjet trupi i pajeti i besnik Pudjas në Shëngjerq prej kohësh është kthyer në një problem për policinë për shkak të parcelave të mbjella me cannabis sativa.